Këto pajisje që ngjiten në krah janë ndër gjeneratat e reja të pajisjeve që monitorojnë glukozën në gjak. Ndër vite njerëzit me diabet kanë përdorur forma të ndryshme të tyre si një mënyrë alternative ndaj kontrollit që bëhet duke shpuar gishtin. Por kompanisë si Lingo dhe Zo thonë se tani të gjithë përdoruesit mund marrin informacion në kohë reale se si trupi i tyre reagon ndaj ushqimeve të ndryshme, duke u mundësuar atyre të shijojnë humbjet qëndrueshme në pesh e të përmirësojnë mirëqenien e përgjithshme. Lingo is designed for an audience who are looking to Lingo është krijuar për një audiencë që kërkon të përmirësojë shëndetin dhe mirëqenien, një investim i ngjashëm me atë që njerëzit bëjnë duke shkuar në palestër apo duke zgjedhur ekspertë të dietave ushqimore. Pajisja funksionon duke u vendosur në krah. Ajo transmeton nivelet e glukozës në kohë reale në telefonin inteligjent dhe më pas përdoruesi merr këshilla dhe njohuri të vogla se çfarë ndryshimesh mund të bëjë në jetën e përditshme, duke krijuar zakone afatgjata me qëllimin për t'u ndjerë më mirë, me më shumë energji dhe humor të përmirësuar. Biznesmenja dhe nëna e dy fëmijëve, Claire Rich, është përdoruese e pajisjes Lingo. Duke ditur që kanë familjarë që vuajnë nga diabeti tipit 2 apo demenca, nuk dua të kem asnjërë nga këto për një kohë të gjatë. Pra kjo lidhet me atë se çfarë masash duhet marr tani për të përmirësuar shëndetin tim. Rritja e popularitetit të monitorëve tek njerëzit që nuk vuajnë nga diabeti është përshpejtuar vitet e fundit. Por disa mjekë të specializuar janë të shqetësuar se njerëzit që i përdorin ato rrezikojnë të mos u kushtojnë vëmendje treguese të tjerë të rëndësishëm që lidhen me shëndetin. By overly focusing on one aspect. Duke u përqendruar më tepër në një aspekt të metabolizmit tek glukoza, një individ mund të neglizhojë aspekte të tjera që lidhen me shëndetin, për shembull tensionin e gjakut, nivelet e kolesterolit ose peshën apo edhe gjëra të tjera që lidhen me metabolizmin. Organizata Diabetes UK thotë se kjo gamë e pajisjesh sjell shumë përfitime për pacientët me çrregullime të sheqerit në gjak, por paralajmëron gjithashtu se kontrolli me to nuk është aq i saktë krahasuar me kontrollin që bëhet falshpimit të gishtit, dhe disa njerëzve mund të duhet kohë për të mësuar me teknologjinë.